më duhet një tjetër kredi. Si kam kredit aktuale? Cilët faktor mund të ndikojnë kredi? A janë të paguara të gjitha kreditën në kohë? Regjistri i kredive të Kosovës përmes raportit kreditor ju ofron informacioni përkatës. Është konfidencial dhe vetëm me autorizimin tuaj. Institucionet financiare mund të kenë qasje në të. Nëse ju keni paguar kredin me kohë, raporti juaj kreditor do të jetë pozitiv dhe ju do të mund të keni qasje më të lehtë në kredi. Paguaj me kohë, përmirëso raportin kreditor.